Përshëndetje të dashur miq, sot do ta ndaj me ju një recetë mjaft të shijshme, një recetë ideale për një iftar me që jemi në muajin e shenjtë të Ramazanit. Ua preferoj që edhe ju ta përgatisni, se besoj se edhe juve do t'ju pëlqej. Për këtë recetë unë i kam përgatit 2 patlıgjana të zi të madhësisë mesatare. Duhet të prejnë riska të holla, të kryposën dhe të i lëmë pushojnë disa minuta derisa të lirojnë lagështinë. Në një tigan me vaj, patlıgjanat i fërgojmë nga të dy anët derisa të skuqen. Është me vërtet një recetë mjaft të shijshme, dhe besoj që do t'ju pëlqej shumë. Është një recetë turke. E kam parë në të recetat turke, prandaj e kam përgatit dhe me vërtet ka shije shumë të mirë. Po në të njëjtin tigan hedhim pak vaj, shtojmë 300 gram mish të bluar, një qep pak më e madhe, i fërgojmë së bashku. Shtojmë 2 lugë salcë tomate. Unë kam shtuar turmian, ezat shtohen zakonisht vërtim pas ushqirës, veget, krep, biber i zi, hudhër e bluar, i përkryem mirë. Në një tepsi të lyer me vaj, i vendosmi fillimisht fetat e para të patlıgjanit, i mbushmi me mish të bluar, pastaj shkojmë me pjesën e dytë, po ashtu mbi mish të bluar. Mbi mishin e bluar, se harrova ta ceki, shtojmë kaçkavall, djath kaçkavall. Procedura e gjithë kësaj recete shkon si në videon të cilën e kam përgatitur. Nëse vendosni ta përgatisni, ju bof mirë. Për të qenë gjithmonë afër recetave të mia, abonohu në kanalin tim Gatimet e Shpresës. Shihemi në recetën e radhës. Agjerim të lehtë.